kur bëhet pjesë edhe më ndimbyllur në ato ide të veta, s'jam dakord fare. X. Sorrimi çadieni. Ja, se unë kum nejt. Unë kum nejt me musliman, me katolik, me ortodox, kum nejt edhe ma deqim besojnë në se shtë, qarë janë ata. Jo, në Buda, budizëm. Po, ama me njerë që nuk besojnë që gustën Allah ose në rrimë. Edhe unë e qatë me një me kum posë për vullnetin, edhe ja kum po për njerë të porë këpëdhëna për sënë zëtë. E qatë ka thonë? Po. Ka thonë po besoj që i posë zëtë kështë të fejnë të mojnë. Po. E këstoj Bajramin e këtu se kom familjen musliman, kur gjëmashëm. Po. Edhe rishë e ka bu për me regulluj moshën e vese. Po, edhe oni kom... Marët e ka nuk o konë. Po, oni kom thonë... Tu këtu në Kosovë njerëzit janë shumë ekstremist përsa i për këtë kësaj teme. Po, oni kom thonë notën e porë, se oni kom këshirë këti intervistat e tina. Njo ka njo, dhe qysh, njo ka njo i kom po intervistat e tina. Edhe i kom thonë, me ty kom e posë dhe po të matë mdoja. Edhe i këmë thonë fjolën e parë këmë thonë besën sëtë. Nësë më kështonë jo, unë e luftën e tretë pëtruar e kësha po me to. Ama, unë e di që ai nuk besën, veç ai e din që është më morë u rejti. Unë ja këmë thonë që fjolë rezortit notën e portë projmit. Kërë i këmë shtim në nëna, i këmë thonë mo. Unë e thonë njëri mirë, e këmë shtë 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 kunder krejt fes muslimone, je përljof për o gjullor, te je i këtë me ndreqi moshë i toj që dhe me kone tash besajnë zëtë, tonë e ku bu këto punë, tonë e ku bu këto për fohë. Te je... Vish pa agres. Nuk e kom tash për vëmëri. Nuk e kom tash për vëmëri. Vish në të pranën.